Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Erdogan merr në patronazh Shqipërinë, zbulohet se çdo të bëjë brenda pak muajsh, Turqia po futet në një ekspansion të vrullshëm në Shqipëri, duke ofruar për qeverinë tonë sistemin e kontrollit të territorit të vendit me dron superinteligjent për prodhimin e të dhënave në kohë reale, mbi rrugët, bregdetin, tokën bujqësore, pyjet dhe rendin publik. Kryeministri Edi Rama ndodhet me disa ministra të tij në Ankara, nga ku njoftoi këto zhvillime të fundit që shihen si marrje në patronazh të Shqipërisë nga Turqia e kryeministrit Erdogan. Qeveria turke nuk ndalet, po ashtu ka ofruar që të përfshihet në programin e mandatit të tretë për infrastrukturën kombëtare. Ndërkohë edhe privatët do të mësojnë në vendin tonë. Me lehtësirat e shumta që ka ofruar bujarisht Edi Rama, ata duan të bëjnë ndërtimin e fabrikës së 7 llojeve të vaksinave, si zemra e një qendre të klasit të parë të prodhimit farmaceutik. Ka edhe më, Teknopark Albania, një qendër e teknologjisë së lartë, do të ngrihet në periferi të kryeqytetit tonë për kompanitë high-tech, start-upet e kërkimit shkencor, siç deklaron Rama, sipas modelit të suksesshëm të jetësuar në Turqi, si katalizator i transformimit ekonomik e social dhe krijimit të vendeve cilësore të punës për të rinjtë. Erdogan do të jetë bujar në ndërhyrjen e tij edhe për të krijuar autonomi të gjerë spitalore në Shqipëri, po ashtu ata do të përfshihen në strehim social me fokus në reformimin e thellë të politikës sonë të strehimit. Gjithashtu Turqia do të zaptojë edhe bregdetin shqiptar për të ndërtuar resorte turistike me 5 yje, e sikur se paralajmëron Rama, ka edhe shumë gjëra të tjera që do të bëhen me Turqinë. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.